Hajtë të zëmë për aeroport, se shqit e tije, qaj që e ke shqit të shqis? Po, mirë. Mirë? Që tash, projekti tjetër. Hajde. I jashtë zakonshëm për këtë vanë është aeroport. Aeroporti nuk ka shqit. Nuk po shqit. Aeroporti mas 8 viti i këthejet Kosovës. E privatizimet, ke kja i thejet Kosovës? Kada jo, kja, kja, i ka hecë. Kecë, po thu. Po, dhe kja ka kecë. Kecë, i ka hecë. Ajo është i shqitën. Aj, që shpithu me gzima ta, dhe me kësi kipoti ata. Jo, po thu, ka hecë. Ush, nuk ka më joni korra? Jo, aja mund vishë, aja mund mësë shqitë nga. Me qëra, a? Nga ti. Kure kom morën Ministrinë e Transportit, në aeroporti, gjitha vetë Ministria. Kure kom gjithë. Po? 12 milionere ka nado për i bugjitit, Kosovës mjëllon rrugët aty në aeroport. Vetën se në kam bojnë. Po? 12 milionere ka mjëllon. Sot? Se ka qenë si një pleme. Pra me mujtë me pas në operim në atë ku në aeroport. Këto e të aeroport i bugjitit, në shtetit. Po? Kontratët që kemi ne me aeroportin është me koncesion. Kthehet që i bjerë? Për 20 vjetë. Po. Mas 20 vjetë i kthehet vendit. Në atë kontratë janë për apame. 120 milion mund dërtu aeroport i ri, së kur që janë dërtu. A kanë dërtu? A kanë dërtu? A kanë dërtu? Po, a ja, shkojnë aeroporti. A për 120 milion se? Po që pa të interesan, asë një sanë se kemi dhonë ne. Në fund të ka bëha ta projektant të këshyrin, inxinjerët e kanë bëshyrë, së shkune jonë. Po, ok. Pa e kanë investu parat vetë. Edhe 8 vjetë kjo nga bëha të joni. Prejet. Kretë arplana që të dati vjetën. 39% pik 6. Po. Nga bruto fitimi. Po. Jo neto. Nga bruto, është ma mirë për ne. 39.6% i shkojnë bugjetit Kosovës. Edhe sot, a? Edhe sot. Për 20 vjetë. 400, dikun projekcioni ka qenë 2.200.000 pasagerë, kure kemi bona kontratën. 460 milionera bugjeti Kosovës i mërë për 20 vjetë për që tja rëfurtit. E ka morën dërtesën, dhe në fund dërtesën e këthejet e popës në Kosovës. Dhe me ka mirë, e qunë si historie suksesit për fatë mirë liben. Ska këtë atë matë mirë. Pa e bërë vla gjomë në kënej, po se tash për... Gjomë më në projektu që kjo ma mirë. Që e më merë oksigen me koncesion shteti? Tu ka bërë rëfurti pas një cent. 120 milion investime, 500 milion të vinë, bugjet, këthejet apet. Që ku të këthejet ashtë, ku të këthejet ashtë, që ku që e ka? Në bëdin? Që atë natë ma i vjene marë planë, atë nga mojnë ma shëpër të tëmë, shtyjë dhe javët vjetë. Në gëmë, që atë ditë që e krynë këj kontratën, ajo është e june, dhe që të u të i dili ashtë. Dili të ashtë jashtë për aeroporti, po nëse dë me mojtë ato, ajo ma nuk është pija ti. Po... Ta është okej gjimim tjetër. Qa është po, me qëra. Po, jep me qëra. Nësë do mjallon. Nësë do mjallon ti, jep një Kosovari. Sa të ka mundësi Kosovarit me posa. Ha! Firma tona. Ha! Po pra, biznise tona. Që ndenjë gjysë rrugës marë planta, shdrëp një esni me traktori. Jemë se shka... Jemë... Oferimin! Jemë... Në përkësi punë, fatë mirë, në denë pa të ligjohë, në ma ne e su shkojmë. Jo, në e për tanët.